Oh, azem. S'kom nevoj më të kërkushu, në rëfena dhom të rëfimit, në rëfena me kërkot. Kalzova që të sem vetë. Kalzova vetëm. Shka, shka, besaj topit ma shumë se santit. Haj, mere, mere, fol me topin. S'ki nevoj me fol me mu, kape topin fol. Shka, vazhdo me ata tjerë. Fol me topin. Vazhdo me ata tjerë. Tung. Karabur, a disa shumë, edhe s'ma da. A, si këtu me të parë. Jemë për lomë. Unë ku pa shumë kujdis me të parku kërin, së të që ja shumë ofër, edhe ma preki valonin. Kafe. Ska ma? Asi më kone që ofër. Ve të qumsh që e që. Shka ku më bota një, ku shku në Turki, një më thimë as pjove, e ka ndru një qik me mu që nërmal të banë, e ka ndru me mu, ma dha. Asi më su. A po vesh një komend, bre? Qasa që ki me bucin, menaj që është shumë lojë që kjo. Serizisht për kujton që është loja, po Arsenala, po Arsenala, që aty lavanderi, thash aki për ma, fa po më së më falë, që vete, thash oke, u krysu me nërë, po që të pojkore. Jo, pësë dhe të kene drejtë me po loja asane, po... O, njëre, unë e pru... Me loja të njëjta, se po në të loja në njëjtë me visarin, thash loja... Serizisht e ka kujton që unë e pojë loja? Po mirë dhe, po dyshoj se pëse... A po më në që unë e pojë loja për një edhe unë e këmë flajë, prëmë nuk jo mirë që ku obese, asu kim do në pisigorë me to asë ku gjithë. Qëta shë posh, e posh që sëmë folje, ka pa të lavanderia, thash, heja, ki për një ma që ato të prëmë shmita, tha po me sëmë folje dhe i ki hini banjo. Gjithë në mirë. Nuk më dëgë diçka që jashtë një arsyje për mësë, edhen, të në aja shë shni që dhe ditë me najt, e ta shë kështë për folje. Jo, më sëshari për kërkërazës. Mja shumë krevetin, bre. Kira pas dhe bo. Një një kopër, shumën e krevetit. Po dhejke, mas pori, kishë qep me flejt që aty. Mja shumë, me flejt kënë që atë krevetin e marë. Okej. Unë se ashova, unë e nuk e shoj atë krevet të blo. Tjetër sana që mu më ka dojtë brikin, dhe ojmë këndu flejt vetë e dyta aty. Po. Briki ju dojtë. Shka me po të ashtu në? Edhe lumi e tu flejt vetëm. Po. Pse mi ndru krevetin në? E para, që ajo. E dyta, nuk e që ke pa krevet. E pat krevetin e ledit. Po tash, Bleran doj a kanë zonë krevetin këti. Se që aty u këmë të fletë buci. U dojtë Bleran doj aty, e kalon, ja kalon krevetin e ledit. Në atë krevatin... Tjerë dhe noti se kreveti ledit, zdeke me flej, ja shoj Blero. Sleti as të Blero, as të ledit i një të odri, erë dhe Liriana me flejt me mu. Tash të kjo mu ma bëjke pse ti nuk kënë gjendje me ma shumë mu krevetin. Unë e theke kësha bu për shoshni që to. Që, që një ajtje të retja? Po më së dojmë rëti shtratin me bucin, ku më intereson mu me konë ndo shtratin të odre, nuk ja shërë me shtratin me vla, kam burru në bucin, a? Po të rëndë të nditë me vla me ta? A, kam burru bucin? Nëse ki burru. Pik, maraj mua besi. E ta është rëndë këtë ditë me fletën me ta? Me fletën me ta? A? Me fletën me ta? Qysh? Shaka me lirionën. Gru, e ki fletën me ta, mu së më intereson, unë e bucin burru se kam. Unë e kam shakun, kom nevoj, dy kreveta i patë. Që shmi thupë së po flenë? Jo, pëse së po flenë? Po të ditëm pithu për rrëme të otani për flenë. A i zdo është me flejt? Po që, a koni në shratë i lirë? Jo, a i zdo është me flejt. Pëse po bëni filma? Së të po filma kërë bështë, pëse du të me dojnë shtratë me bucin kërë kjo për shambull? Vesh me fulli në qka? Po për t'ja halosëm t'i besu, e. Po blera shkoj ekstra jarë qoj venin. Po, mund është më s'mi besu bucit. Unë im ka ta kalzej verzionin tëmë që shkjeta. Mirë dhe, okej, mirë dhe, sepse luja njëjt të lume visorin. A ujtë nuaj për Igor, a ujtë nuaj për një ma, unë nuk e di. Aje konsiderën, dikan, qështë, sikur visorin dhe ty të njëjt që i një të nkuen, bash, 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 aja është të drejta ju, absolut. Unë e mene që është të bëndë si bëllonë. Aje nëse ka për Igor, i ta ka për Igor. Po, mirë dhe, tash, mas një dit e del, s'kam nevoj me flejt më rone me ta? Me ke fjeti bucin po? Jo, mërë, s'kine muja, po, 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 s'kam detyrush me as nuk olloj, as nuk kam kur gjo vlo, kam shak. Kjo s'ka, as logik, a i ka kuptan? Ketë njëtina, këtu s'ka të kush autoritet. Cetë me thonë, në qëma... Po, që po se shaj më nga po, po nuk e shaj unë atë kërgatë të blo. Nuk e nevoj me lëshu kërkujt, e se shaj të lumi... Se ku flejt që atë vetë dyta, ose si tërsa më shumë të një tjenda. Prej fillimit.
Na ka shu gania se ishin tu flet Alba për kënda me një krevet vogël. Atër Alba do shtin me flet vet, unë jim dorë ku flet me flet. Po shumë logike, apëtën. E s'kine vojt i me ndru? Ta s'kine me ndru? Jo, ndru, unë që dojt për kënda mundet më ardi, kështë një qikë mundet apet që aty me flet. Ajo prek që te kishë nuk thove. Për shka me, a ju kujtu ati mas 20 minuta? Ishme loguin, që shtoj ke? Jo, bre, po vit, po adi kur, adi pse më një përshtipje mu, se nuk ju kujtu fil, se me të ordinati për një ma, më thu fil. Hej, për një ma kia, foli, mase, hej, ti një ma që shtë qëtë dhe shpizër rastin kër mëra gongë, mu më së më mujtë me folune. Te me kutë. Shumë të e me kuatë, sinceres. Që do një veçaj me diskutu, okej. Nëse o të bo ajgore, okej, e marrë vashtash. Amo nëse e ka për një ma, e ka ekstremisht gabim. Po të, me ka në ajgore, qka? Kur që, ha? Veç vazhdan. Shka veç vazhdan? Po desu, po diskutojnë pej me nëgjës, i e që po diskutojnë për një temë caktume, edhe tash me... Kush për për diskutojnë një vetët ju kalzova, vlasu, se kush për të vetë, unë për të qënë që është për të qasis me bucin, dhe është... Në kretë të vetë, mi o me. Thank you.